Detajet e reja janë zbardhur nga ngjarja tronditëse në Kamës, ku një 27 vjeçar dyshohej se kishte dhunuar dhe përdhunuar vajzën e tij të mitur, vetëm 6 vjeç. Sipas burimeve policore, nga ekspertiza mjekoligjore ka rezultuar se vajza nuk është abuzuar nga babai i saj. Raymond Kunora, babai i të miturës, dhunoi në mënyrë makabre vajzën e tij 6 vjeçare. E mitura u paraqit në spital me shenja dhune në trup dhe me dëmtime serioze në organet gjinitale. Ndërkohë, e mitura vijon të jetë në spital në gjendje të rëndë, nën kujdesin e mjekëve. 27 vjeçari u arrestua pas denoncimit të spitalit pediatrik Nën Tereza në Tiranë, pasi pan të miturën me shenja dhune. Gjykata e Tiranës vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Raymond Kunoraj. Ndaj babait, është ngritur vetëm akuza e keq trajtimit të miturës, për të cilën institucioni i drejtësisë do t'i jap dënimin. Kunoraj dhe mamaja e vajzës ishin të divorcuar, dhe në deklaratat e kësaj të fundit është thënë se nuk e kishte kuptuar se shenjat në trupin e vogëlushes ishin nga dhuna, por nga malli, me që ajo nuk takoje shpesh me të atin.